I keni parasysh ato që thonë s'ka si shtëpi private? Nuk kanë faj, me thonë drejtën. Ja, ka lezet. 3 kate shtëpi private me një sipërfaqe prej 471 metra katror ndërtim dhe 338 metra sipërfaqja e trullit. Jemi tek blloku i vilave në lagjen 18, siç mund duket ndoshta edhe nga pamjet. Rruga është e sistemuar, e shtruar, prona është e rrethuar patjetër. Ku kemi derën pra për për t'u futur me makinë. Ka oborr mjaftueshëm për të paktën 3 makina. Këtu është dhe dera hyrëse pra për t'u futur në këmbë. Kati i parë ka një sipërfaqe prej 149 metra katror, kati i dytë 161 metra katror dhe kati i tretë 161 metra katror. E përshtatshme për tre familje të mëdhaja, pasi organizohen secili apartament në 3 plus 1, edhe kati i parë që e shikoni me qepen, ka pas qenë projektuar për apartamente, por më vonë është kthyer si garazh, por që i ka vendet e dritareve të hapura, thjesht i ka mbyllur me tullë, përkohësisht se pasi nuk ka pas nevojë pronari aktual, nuk ka pas nevojë për ta pasur apartament. Kjo pronë është në shitje për një vlerë prej 370.000 euro dhe akoma i negociueshëm. Për gjithë ju familjet e mëdhaja që po kërkoni një pronë të tillë, sidomos në një lagje mjaft të qetë për banim, ja ku i keni, ju mirëpres të më kontaktoni. Faleminderit.